Nga që do t'i rikthehemi, operacionit antidrogë zhvillohet gjatë mbrëmjes djeshme këtu në kryeqytet. Policia ka zbardhur edhe detaje, ku mes personave të arrestuar është edhe një efektiv i forcave RENEA. Kam në komunikim kolegun Sokol Dema. Sokol, mirëdita, të përshëndes, në përshëm edhe pamjet e këti operacionit policisë. Cilat janë detajet, për çfarë bëhet fjalë konkretisht dhe veprimet e efektivit policisë pra në këtë grup të shpërndarjes së lëndëve narkotike? Po, andri, në fakt është një operacion i cili është zhvilluar që pas ditën e orëve të vona, pra ditës së djeshme në kryeqytet, ndërsa tashmë zyrtarisht policia bën me dije se 5 persona, 3 prej të cilëve tashmë kanë fletë arresti dhe 2 të tjerë të proceduar penalisht, por duket se pas diskutim ajo çfarë bën përbën lajmin më kryesor në lidhje me këtë operacion të rëndësishëm është edhe përfshirja e një efektivi të policisë, pra të repartit special RENEA-s, 27 vjeçarit Rael Luli, i cili ka përfunduar në pranga. Duket se ky person pra ka qenë kyç në këtë aktivitet kriminal të zhvilluar kryesisht në zonën e ish-parkut të autobuzëve, ndërsa përveç arrestimeve të cilat janë kryer nga ana e shërbimit për çështjet e brendshme dhe ankesave pranë Ministrisë së Brendshme, pasi në rastet kur ka përfshirje të efektivëve të policisë, policia distancohet në hetimet të tilla, dhe së prokurorisë së Tiranës është bërë e mundur dhe sekuestrimi i sasive të ndryshme në pak të lëndëve narkotike. Bëhet fjalë për rreth 40 kilogram kokainë, e cila është sekuestruar, po ashtu rreth 40 kilogram kanabis sativa, e cila ishte e ambalazhuar, por edhe lëndë narkotike të vërave të tjera, siç është ekstazi, rreth 100.6 gram, të siç raporton edhe policia. Nga ana tjetër janë sekuestruar edhe fara për kanabis sativa, si edhe peshore. Pra, duket se ka pasur vlera edhe të parave, por edhe të municioneve të cilat kanë arritur të gjendet në kontrollet që janë kryer kryesisht nëpër banesat e tyre. Kanë arritur të gjendet rreth 12.000 euro armë zjarri të tipit bruni dhe glok, krehër metalik dhe fishek. Pa diskutim, numri i fishekëve është i konsiderueshëm, ndërsa bëhet në dije se janë 20 të modelit 56, 219 fishek të tjerë luftarak të llojeve të ndryshme. Nga ana tjetër janë sekuestruar ndërkohë edhe një automjet, 7 aparate celular dhe pajisje të tjera të cilat u kanë shërbyer pra këtyre personave për të bërë të mundur shtrirjen e aktivitetit të tyre. Siç raporton edhe vetë shoqëbaja që janë në bashkëpunim me prokurorinë e Tiranës, ka qenë një hetim disa mujor, ka patur informacione të mirëfillta kryesisht nga ana policore për përfshirjen e këtij personi pra pjesë e forcave RENEA, dhe janë dashur disa muaj kohë për të mbledhur të gjitha provat dhe për të konkretizuar këtë operacion i cili pra ka përfunduar me arrestimin e një pronësi të forcave të RENEA. Mirë, Sokol, faleminderit. Faleminderit.